Ndonë se aktualisht mban postin e presidentit e vendit. Hashim Thaçi u kthye sot për pak qaste në kabinetin qeveritar për të mbajtur një fjalim në prag të 10-vjetorit të pavarësisë së Kosovës. Këtu përmendi shumë suksese dhe të arritura që ka pasur Kosova brenda dekadës së parë të shtetësisë. Ishte historike në shkrimi marrëveshjes për ndërtimin të termocentralit kosovare nga qeveria e Kosovës, për shka ju uroj dhe përgëzoj nderuari kryeministër për rolin tuaj udhëheqës. Vetëm para 10 vitesh, pjesa veriore e Kosovës ishte nën kontrollin e strukturave ilegale të Serbisë. Ndërsa realiteti sotëm atje është krejt ndryshe. Kemi arritur të mbajmë zgjedhje komunale dhe qendrore, sipas kushtetutë dhe ligjeve të Kosovës. Kemi instaluar policinë dhe gjyqësorin tonë. Në pikat kufitare në nivelit e Kosovës janë policët dhe doganierët kosovarë. Brenda kësaj periudhe kemi ndërtuar marrëdhënie të shkëlqyera me shtetet e rajonit. Kreu i shtetit tha që u ndal edhe tek sfidat dhe aspiratat që ka Kosova përpara, duke kërkuar nga qeveria që të shtojë intensitetin e zbatueshmërisë së MSA-s. Edhe pse e dim se secili është destinacioni ynë, pra rruga deri në NATO dhe Bashkimi Evropian nuk është e lehtë dhe e shpejtë. Kjo kërkon përkushtim dhe punë të përqendruar në përballimin e sfidave, atyre të menjëhershme si dhe atyre afatgjata. Sfidat e menjëhershme mbesin plotësimin e gjitha kushteve për liberalizim të viza për qytetarët e Kosovës. Dhe janë shumë të mirëseardhura përpjekjet e fundit që të gjendet një rrugdalje për ratifikimin e marrëveshjes së demarkacionit me malin e Zi. Transformimin e shpejtë të suksesshëm të forcës së sigurisë e Kosovës në forcat armatosura të Kosovës. Presidenti Thaçi pati edhe 3 propozime për qeverinë. Së pari, shteti i Kosovës ka nevojë për ndërtimin e kompleksit rezidencial të institucioneve shtetërore, si domosdoshmëri e kohës dhe prezantimit real të zhvillimit të Kosovës. Së dyti, kujtesë son kolektive historike, patjetër i duhet një muze, një objekt muze, të cilin unë propozoj ta quaj Muzeu i Pavarësisë, ku do të ruhen dhe ekspozohen artefaktet materiale të një procesi të gjatë historik që pasqyron vuajtjet dhe përpjekjet për liri dhe pavarësi. Dhe së treti, kryeqyteti i Republikës së Kosovës, Prishtina, gjithashtu ka nevojë për ndërtimin e obelisku të lirisë si monument i kujtimit dhe nderimit për sakrificën të gjitha gjeneratave për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Duke folur për vazhdimin e dialogut Kosovë-Serbi, presidenti Thaçi bëri të ditur se ky proces është në fazën përmbyllëse dhe pritet të arrihet një marrëveshje për normalizimin e marrëdhënieve ndërshtetërore. Ndërsa për gjykatën speciale tha se vendimi për ta themeluar këtë gjykatë është marrë për ta ruajtur partneritetin me ndërkombëtarët. Edhe sa për këtë gjykatë speciale, ani pse pa drejt historikisht, Kosova ka marrë obligimet e veta dhe do t'i kryer me përpikëri në marrëveshjet që kemi arritur. Edhe ky vendim është bërë duke për të ruajtur partneritetin strategjik me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimin Evropian, NATO-n. Gjatë fjalës së tij, presidenti Thaçi tha se është momenti i duhur që Bashkimi Evropian ta konfirmojë se tërë Ballkani Perëndimor i përket kësaj organizate. Pasi përfundoi fjalën e tij, presidenti u largua nga mbledhja e qeverisë, në të cilën më pas u miratuan një sër projekt ligjesh. U mor vendim për nënshkrimin e marrëveshjes me Bashkimin Evropian për pjesëmarrjen e Kosovës në programin e edukimit Erasmus+. U mor gjithashtu vendim për përfitimin e grantit prej 4 milion eurosh për menaxhimin e mbeturinave të ngurta, për blerjen e pajisjeve, makinerive dhe kontinjerve, si dhe për përfitimin e grantit prej 1.466.000 euro për studimin e fizibilitetit për menaxhimin e mbeturinave.